Tash po bëhen 10 vite që është themelu Pro Real Estate. Nga vllau Valoni, ku ka ku Pro Real Estate ka dy faza. Faza parë që na ka shtypur me hap një kompani, ku ka fillu vllau Valoni është që përpara baba është marrë me fushën e ndërtimit edhe kemi pasur sa ka nevojë për një kompani të shilbireve dhe aty ka fillu. Ku ka qenë një biznes sekundar në të cilin kemi qenë të angazhuar edhe me biznese tjera. Ku para rreth 3 apo 4 viteve kemi vendosur më bëhet 3 vëllezërit bashk në Pro Real Estate për arsye se kemi pa seriozisht nevojën se sa ka nevojë Kosova, sidomos Prishtina, kryeqyteti për një kompani profesionale të papërshmërisë. Sepse rregullon shumë tregun e ndërtimit edhe shitblerjes edhe gjithçka që sillet për rreth ndërtimit. Kështu që kemi vendosur me bashku forcat edhe me themelu edhe me rrit edhe një herë Pro Real Estate edhe prej aty jemi rrit vazhdimisht dhe vazhdojmë të rritemi çdo vit. Po gjithmonë arsyeja kryesore është nevoja që ka pas edhe ka Prishtina dhe Kosova për një kompani profesionale të patrushmërisë. Në kohën para një dekade, temi se pse ju këtë vit shënoni një dekadë punës në këtë lloj biznesi, në kohën kur ju marrët këtë vendim, po besoj ishte një moment kyç për ju se ku të përcaktoni nga ndërtimi në shitjen e patundshmërive, mendoni që kjo ishte udha adekuate ose rruga adekuate që e marrët këtë vendim? Si e vlerësoni tash pas 10 vjetësh? Po, e vlerësojmë që sigurisht është rruga adekuate edhe ne besojmë që gjithë që ka ndodhë për një arsye edhe fillimisht nuk e kemi ditë që bashkë kështët kena me bo këse ndryshime në fushën e patundshmërisë, për tash për delë që ka qenë rruga adekuate edhe rruga qëllume që e kemi marrë. E sidomos kjo kthesa e fundit, para 3 viteve që jemi bo bashkë, edhe kemi vendosë seriosisht me gjujtë që gjithë mundin edhe energjinë në Pro Real Estate. Cilat janë sfidat më të mëdha që i keni pas në kohën kur marret një vendim të tillë dhe deri në këtë kohë kur shënoni një dekadë punë? Jeni ballafaqume me vështërsi të kësaj industrie? Po sigurisht, sidomos kur të je si kompani e para që merr atë barrën për me bërë ndryshimin në një fushë të caktuar, në një sektor të caktuar, siç është patrushmëria, normal që janë sfidat. Sfidat fillojnë fillimisht nga institucionet, të cilat nuk i kanë të rregulluar me ligjet për patrushmëri, ku të cilat edhe nuk i kemi ligjin bazik që të certifikohet një agent me licencën e tij, e gjithashtu edhe për informatat që ka shteti rreth patrushmërisë. Kështu që gjithçka që kemi bërë ndryshime edhe rritje në kompani, kemi bërë prej informatat që na i kemi si kompani. Domthonë për kërkesat që kemi çdo muaj që i marrim, rreth 1000 e disa kërkesa, për atyre i kemi përpunuar dhe kemi marrë informata, sepse pa data, pa dhëna, pa informata nuk mundesh më zhvillu. Kështu që kjo ka qenë pak e vështirë që duhet çdo sen vetëm i bëj pej vetës, edhe ana tjetër është që nuk ka pas më herët kompani të mëdha të patrushmërisë, se jemi vendi pas luftës, është edhe normale, atë nuk kemi mujt me gjetë staf adekuat të përgatitur direkt për patrushmëri, po kemi trajnushëm. Edhe ai e ka të mirën e vetë, sepse i kemi zhjedhë njerëz të mirë, i kemi trajnu ata dhe sot i kemi besnik në kompaninë tonë, edhe ja ka vlejtë mundi, po gjithsesi na ka kushtu normal mund edhe ka qenë një sakrificë e madhe dhe një kohë e madhe që na u duk më përkushtu shumë mrenda zyres, mrenda ekipës, më rritë kompaninë, ku tash pak jemi stabilizu, jemi liru, ka jo pjesë e trajnimeve dhe po shkon automatikisht shumë mirë, kështu që na jemi gati për më zhiru edhe vende tjera të botës. A është rregullu kjo çështje në aspektin ligjor nga koha kur ju keni fillu dhe problemet që i keni pasur? Jo. Jo, akoma vazhdon të jetë? Akoma nuk ka asnjë hap që ndërmarrin institucionet rreth këtij tregu. Na vazhdimisht kërkojmë, jemi të organizu, po besoj që është çështje kohës, se qyshet se ka edhe më herët jemi vendin pas luftës se çdo herë sa në shkojmë pak ma nga dalë, e dim ato, po besoj që kam e fillu me u regullu edhe me bashkëpunimin tonë, bashkë me institucionet, ku jemi të hapën gjithmonë dhe bashkëpunojmë me ta për t'i ndihmuar rreth proceseve dhe zgjidhjeve ligjore që përshtaten në fushën e patrushmërisë. Ndryshimet inovative tashmë në secilin industri janë prezente, por kur flasim për këtë, sa keni arritë ta ndryshoni ju nga ajo tradicionale këtë industri? Po besoj që kemi arrit kogja shumë e bu një ndryshim. Vetë edhe njerëzit e vlerësojnë të adhe në athojnë ata vetë. Që
Ky rrugëtim për me bu këtë ndryshim nuk ka qenë që shtam edhe maherët I letë, po e kemi bu edhe kemi mujt me ndryshu shumë se njerëzë nuk ju ka besu maherët, që mundet ka shpejt një kompanije patrushmërisë më arrit me një staf për 60 persona dhe jemi të rritë vazhdimisht, kështu që ka qenë shumë ndryshim, po përveç ndryshimi ka qenë letësim për qytetarët, se kam pas një derë ma sigurt edhe një ven ma sigurt për me shku me I drejtu investimet e tyre. Kështu që po besoj është bu një ndryshim kogja I madh, ata vlerësojnë ma shumë edhe njerëzit, qytetarët, komuniteti, klientat edhe ju që jeni arsët këtër. Pra këtu është pritja e klientave që për momentin janë të punu IT-a dhe aty janë grupet e pjesës agentit edhe sales supportit që është që I ndihmojnë pjesën e shitjes. Pjesa tjetër është ku është edhe koordinatori e zyrës, po për momentin që janë pauzë dhe pjesa agentave janë në teren vazhdimisht. Këtu është departamenti marketingut, I cili bëhen të gjitha postimet, listimet, videot dhe kreativa e lansimit të PR-it dhe marketingut në për real estate bëhen nga kjo zyre, ku dhe këtu edhe pjesa stafi tjetër janë në pauzë. Krenar, ju përmande që I keni 60 punëtor, janë këta 60 nga fillime, apo në dërvite keni vazhdu të aplotësoni stafin dhe të arrisni përshkakt nevojave që keni po? Dërvite. Këtë rritja madhe është bo këto 3 vitet e fundit, ku kemi qenë staf, fillimisht kanë qenë 3 persona, ju bo 9, prej 9, 18, 25, 40, 50, të 50 që tash po vazhdojmi me rritë gradualisht. Për momentin sërë që kemi ma shumë hapsi, se ishim rritë alo, Nevojat janë më rritë akoma ma shumë? Po, si kompani nevojat janë akoma më rritë ma shumë, sepse kemi të hapë departamentet të reja. Jo vetëm departamenti shqitjes, për departamentet të reja. Cila do t'jenë për shambullat? Departamenti zhvillimet pronë është departamenti më I ri që është të hapë, ku kanë mundësus investimet më të mëdhaja, të bashku njerë sukseshëm për me zhvillu projekte më të mëdhaja dhe më profesionale, është edhe departamenti menajmentit të pronave, sa kemi menajgju dhe ato prona bashkëna, dhe departamentit tjera që është departamenti I R&D-s, që është për me bo research and development për kompanin, shu që edhe këtojnë departamentit tjera që në të hopë, edhe departamenti I customer care, ku kam me pranu të gjitha thirjet edhe kanë më thirë klientat për më pytë që si janë të kalu me për real estate, për me marë prona për e tyne, për me marë kërkesa, kështë e jemi që vazhdimisht të hapë departamentet të reja, sepse kjo fush është shumë e gjerë edhe ka nevoj për hapin e departamentet të reja. Krenar, konkretisht puna që bënë ju, është shqit blerja e pronave, për këndo që ka nevoj, mund të zbërthejnë paka shumë angazhimin që ka kjo kompani? Po, zakonisht të na vinë ose kërkesat ose pronat. Kërkesa për blerja apo qëra, edhe pronat që I kam për me shito apo me lëshu me qëra. Na I marëm ato, shkojmë I fotografojmë, I shohëm, I vlerësojmë bashkë me ta, I nëshurim marveshën dhe I plasojmë në rjetët tona sociale dhe në platformën tonë brendshme, ku të gjithë klientela potenciali dërgohet ajo pronë. Kështë që janë është këky proces që buhet. Pastaj nëse I pëlqen ndër kuj pi klienta prona, vinë, e shohin, takohemi në zyre, nësë është pëlqimi I dy palve dhe mundet më arrit marveshja, atër bëhet marveshja, nënshkruhet marveshja në zyre tonë, pasaj I përcilim drejtë noterit dhe të gjitha proceset tjera. I ndimojnë e proceset tjera, edhe ligjore, edhe financiare, I këshillojmë dhe I ndimojmë derit e finalizimi I marveshjes. Kush qka po blenë më shumë, a mund të adi? Po më shumë tokë, po plehen më shumë banesa, janë qytetarët, janë bashkëdhetarët? Po, kryesisht normalisht që shqitblirja ma e madhe bëhet të banesat. Për arsye që jemi një vend në zhvillim, që shqetseka dhe maherët, ku shumë edhe tash jemi një vend I pas luftës ku edhe familjarët fillojnë me unda, me dalë në banesat veta, bashkëdhetarët blenë gjithashtu banesa, prona për më ardhën, për shimë venin e vetë që me pasë edhe një pronë të vetën këtu, kështu që kryesisht mas shumë të I ka shqitblirin e banesa. Po, një si kompani bëjmë shqitje edhe shqitblirin edhe të pronat, të tokat, që është këgja shumë, edhe të objektet, afariste, të lokalet. Êshtë kjo vetëm për Prishtinë, apo edhe në komunat e tjera, është mundësia dhe jashtë Kosovës nëse... Po, kryesisht fokusin e kena në Prishtinë, po bashkëpunimi jonë është edhe me vendet tjera. Në qytetet tjera të Kosovës është kryesisht vetëm për prona matë mëdhaja, që me vlera me shumë matë mëdhaja.
po e kemi bashkëpunim shumë të ofërt me Tiranë, me kompanitë të Tiranës dhe Shqipërisë në Bregdete, turizëm, gjithashtu në Malzi, edhe në Zvicër dhe në Gjermani. Edhe në Amerikë tash jemi të pas kontakte me kompani, të cilat dojmë të shku të i bashku forcat për me mujtë me pas një urlidhse të mirë të investimeve, sidomos të diasporës të shqiptarëve, në Kosovë, në Rajan, edhe në vend të tjera kësa ku gjindën shqiptarë. Që që jemi të punu drejt asaj vazhdimisht çdo ditë, që mi forcu ato ulicat edhe me bashkë adhëtarë tjera dhe me kompani tjera që operojnë në njëjtën fush, vetëm i bashku forcat që investimet më bëtë të duhuna profesionali dhe në vendin e duhun. Keni shifra? Ku qëndron përqindja më madhe e blerjes, bashkëqytetarëve apo qytetarëve të Kosovës? Dominon shumë përqindja të Kosovës. Të Kosovës, do dhe ma shumë se bashkëqytetarëve. Po, mund të dim nga këndvështrimi juaj, se vlerësoni aktualisht zhvillimin e kësaj industrie? Zhvillimin e kësaj industrie është shumë me shumë potencial, për arsye që është bërë një ndërtim ka gjaj madhë venin tonë pas luftës, dhe ka shumë fusha të tjera të cilat mundet më zgjeru. Kështë që është shumë potencial edhe është shumë interesant për venin tonë edhe ka nevoj hala më u zhvillu edhe më u regulu si treg për arsye që e letësën një proces që është dërma i rëndësishmet njëtën tonë, që është investimi në pronën ku punojmë të njëtën për me ble, apo investim biznesit dhe cilën menojmë me bu një investim jetësor. Kështë që është një pej profesioneve mandishme, është edhe një pej profesioneve edhe fushave dhe cila mësë shumë të shpenzohet pas ushqimit, konsumimit që e kemë pa tjetër në shpe, e dyta është banimi në Kosovë me përqindje me statistika që e nëzirë viteve të fundit, kështë që është super potencial, është edhe ka nevoj shumë për me u zhvillu hala, edhe nasë si kompani kemi nevoj me na u bashkan gjitë shumë profesionist cilë ka nevoj edhe ju pëlqen kjo fush për me u zhvillu, kështë që na jema topën në këtë pjesë shumë edhe shumë potencial. Sa janë qmimet e banesave ose pronave në kohën e sot me krenar? Një mesatare që kemi nëzirë për banesat, si dhe të rreth 1.100 dhe në 1.300. 1.000 dhe në 1.300 mesatarja e banesave tash prej fazës inflacionit, rritjeve të qmimet, që ndodhe edhe lufta dhe shtypja parë në Amerikë edhe Covidi, ketë këtu patën efekt që me pas një rritje të qmimet, kështë që qmimet tash si dhe në rreth prej 1.000 dhe 1.300 euro për meter katëror për banesa. Ka qenë ngritja me lartë të shmimit në këtë periudhën e inflacionit, si sa në vitet e më parme? Po, pa tjetër, pa dëshim, ka qenë ngritja me madhe, ku ka prona, të më dhonë që kanë lëviz 800 në 1.000 euro meter katëror, që është një diferencë këgja madhe për qytetarët. Po, edhe për ndërtusit, shumica atyre nuk ka qenë faj tyre që janë rritë shmimit, po disa e kanë shfridzu edhe rritjen e shqimive dhe i kanë ngritë pa logaritje, kanë ngritë pak ma shumë shqimive sësa është duft, po është pjesë e tregët edhe biznesit që është normali, po gjithësëse ka qenë pjesa kryesisht e inflacionit që ka buket këndryshim. A mund të adim sa është vlera me lartë një objekti që e keni shqit ju si kompani? Në qovë se sështë problem të ndani për opinionin? Vlera me madhe ka ndodhë para një muje, po themë, po ashtu plus minus një muje 2, 7.3 milion euro që kemi shqitë për onë, për biznes. Këtu në Prishtin? Po, në Prishtin, në Qaklavis, të Prishtin Amal, në pjesën në Qaklavis. Po, një agendë i juaj, a mund të adim cila është vlera që është paguar ai personalisht për shqitjen që ka bërë? Ka të ndryshme, ka agendë që po ka qenë mui shumë i mirë i tina, ka marë pak dheri në 35.000 euro. Pak mui ore 35.000, po. Po ka qenë mui mirë, ka që agendë që merë 1.000, ka agendë që merë 12.000, ka agendë që merë 7.000 euro, pak është varët për agendit, për kategorisë së lënështë, edhe qështë ka pasë mujin, po jënë shumë atë këgja pagat e mdoja që mujnë më arritë në prëri lëstej, për arsuje që kemë qefë gjithë fitim me nda me ekipen, me se cilën, ku edhe pej bonuseve ta gjendav, edhe pej kompanis fitimit, ndohën me këtë pjesën edhe administratës edhe pjesën tjetër zyres. Kemë qefë në gjithë fitim me ndohë së bashku. Po pagat jenë këgjat mdoja që mujnë me arritë agendat. Kanë marrë mujore, janë benefite që ata i titur nga shqitja e pronave? Po, nga shqitja e pronave. Nga shqitja dhe qërajat që i bojnë vazhdimisht, e kam përqindin e vetë të cëllën ata e përfitojnë. Që që si që cika më heret, ka paga këgjat mdoja që nuk jeni më heret të të na. Po Prishtina, cila mbetet zona me preferuar ose me kërkuar për të plerë banesa, prona, qëfar do qohë? Tu ku jemi, pejtoni. Krenar,
Po, nëse flasim për cilësim përgjithsisht objekteve dhe të asaj që ju e merrni përsipër për ta shitur, ju personalisht sa jeni i kënaqur me këtë dhe ai kushton rëndësi kësaj para klientit? Po, zakonisht mundohemi me kushtu shumë rëndësi para klientit. Ndërtimet janë të ndryshu për të mirë, fatmirësisht. Ka ende ndërtues që nuk janë shumë serioz dhe kualitativ. Ajo normal më shqetson mua, se në kam qenë vendi unë me më zhvillu më shumë edhe me bu kualitet më shumë. Po ka një pjesë që ka ndërtues të mirë edhe tash mujna me zgjedh edhe na ndërtues mirë, po mujna edhe klientat me zgjedh ndërtues të mirë nëse veç pak dojnë edhe vinë, këshillohen me kompani profesionale edhe e bojnë vendimin e duhen me mendu pak më shumë. Po përgjithsi kualiteti nuk është që ka qenë më i miri këtu, duhet me cek vendin tonë, po besoj që këto janë pjesë të zhvillimit që na vim pa kohë për marrë me një pikë që më zhvillu ma shumë. A ka nevoj për hala ma shumë kualitet dhe zhvillim dhe profesionalizëm në ndërtim, jo veç të kualiteti, po gjithë procesin ndërtimit, po ka. Ku na të fush jemi të e pa dhe na që jemi të zgjeru tash për me hi edhe ndërtim, për me të regu këtë mendimin tonë, ju veç me fjallë, po edhe me vepra. Sepse edhe një proces jeshtër ose një qështje tjetër që vazhdo në bejtet shqetsuese për qytetarët, është edhe legalizimi e objekteve të reja të ndërtimit, përveç cilësis është edhe kjo një problematik që për i shoqëron qytetarë. Këtu e shokë kryesisht më shumë fajtor komunën e Prishtinës, për arsye se nuk e ka të regullum procesin për pranimin teknik, kjo ajo bllokon edhe shumë tyra, edhe zhvillim ekonomik vendin tonë për arsye që klientat nuk mund me la në hipotekë banesën që e marrin se nuk është i përfundum edhe nuk është fleta, nuk është i përfundum procesi teknik edhe nuk është fleta poseduese, për atë arsye nuk mund me fut në hipotekë dhe bllokohen shumë tyra. Ai është një proces që duhet me rregullu komuna, po edhe tjetra është që ata jepin lejen, po pas lejes nuk ka më inspektim edhe nuk qenë inspektora me pa ashtu bu objekti si pas lejes, nuk ka rregullore shumë strikte do të më bëhet e pjesa ndërtimit, po besoj që kishin më lehtë edhe për ndërtuesit, edhe për njerëzit, se i kishin ditë se cilë rregullat e veta, i kishin ditë kufit e veta, ishin respektuar ato, edhe ishin kanë kënaqur, edhe ndërtuesit, edhe komuna, edhe blerësat. Në raste të tilla ju çfarë bëni, si gjendeni si ndërmjetësuesi këtyre gjëra? Në zakonisht marrveshjet që arrin vetëm në vendet serioze ku janë përfundume, ku janë rregullat të rregulluara dokumentat. Po edhe nëse nuk janë ketë të përfundu me dokumentat edhe pranimi teknik, atëre na i vlerësojmë edhe ndërtus, që shumicën edhe i njohëm prej afër edhe shumë që në ndërtus serios edhe e përfundojnë objektin edhe fletën poseduese pa tjetër. Edhe nëse është fajit të komuna, ata e bujnë matë mirën për me përfunduat proces. Ju krenare në fillim kësaj bisede përmende që mendoni të asgjeroni hapsiren dhe të arrisni edhe numrin e punëtorve në kuadrët kompanisë tuaj. Përmende të edhe një biznes tjetër ndërtimi. Dhe të që përveç e zgjerimit të kësaj që keni aktualisht, mendoni të filoni edhe një biznes tjetër paralele? Po, në ndërtim në pjesën, në fushën e ndërtimit, doj me zhvillu një projekt në Mshirë, ku besojmë që do t'i bashkojmë forcat edhe me bashkat dhe t'artë që jenë profesionist në këtë fushë të ndërtimit, edhe me njerës ma profesionist që i ka venë i unë për me bo një ndërtim dhe një kompleks, ashtu që është mendojmë që është mas miri në si kompani, edhe zhvillime dhe jemi t'apën për projekte tjera. E keni bërë tashme projekte? Jo, plani dhe orë është përfundu, për nuk mujna me ja u të regu njëherë deri sa përfunduhet. Pun pika që kurta, qëfar do t'ket veçan dështë nga pamja jashtë? Nga pamja jashtë, ka me qeni pasë. Dhe, po besoj që duhet t'jetë mëj veçantin kryo qytet, me qenë se do t'bëhet në një mënyrë. Ka me qeni fasadë, cila është shumë e veçantë edhe është me gurë, edhe është unike edhe do këtë shumë ekskluzive, është bu pe një arkitektit Shqipëris, Jurgenit, X-Plan Studio, që janë shumë kreativ edhe kanë arrit me bo objekte që kanë ndryshu Tiranën, që përbesojmë që me atë frim kemi marrë edhe këto. Që përse që kena me lansu projektin. Po përveç ndërtimit, jemi të vazhdu edhe me investu edhe në pjesën tjetër të prodhimit, edhe në pjesën e teknologjisë, që vazhdimisht jemi të dashtë me urrit me këtë frimën e njëjtë, në hapat të sigurt nga dalë, po gjithmonë të mundu më rrethu me njerës të mirë, të cëtë edhe profesionist, të cëtë në ndimojnë drejt i rrugtimit. Po ka hapsi shumë për zhvillim ka e pjesë. Sa jeni i kënaqur me të arriturat e gjithë punës dhe biznesit tuaj për këtë dekadë? Jam shumë i kënaqur për arritjet që kemi bo. Sa i përket të hyrave apo të rritjes financiare, nuk është që e mendoj shumë, me thonë sinqertën,
mendoj veç me ka një lumtër me njerëzit që i kam ofër edhe me u rritë bashkë edhe besoj që kena me mërim me një pikë që kena me qenë gjithë knaqën financiarisht, po zhvillimi gjithmonë kush dhe që fokusohet vetëm të financat, atëre të lenë bra, pak shu që na jena në zhvillim, nuk fokusohemi të financat, me rëndësi është me kanë regull, me kanë sinqert me klientat, me punëtort, me i pagu këta, për financiarisht vazhdoj me urrit gjithë vetë besaj edhe kam e qenë mirë. Po gjithësësi, veç pëse jemi këtu sëtë si kompanija dhe e qmojmë një respekt shumë madhë pej njerëzve, pej komunitetit, pej bashkë akdhëtarve, edhe jemi klumë tërë si kompani, për mu është kjo arritja ma e madhe dhe suksesi ma e madhe dhe kështë që definitivisht jemi shumë të knaqëm se ku jemi sëtë. Ju jeni drejtore ekzekutivi kësaj kompanije, më lejoni të them që jeni edhe i rinë moshë, ashtë të vështirë për ju gjithë kjo përgjithësi që mbani mbi supe tuaja? Normal, ka sfida të cilat të vim shumë mënde dhe të vim shumë gudzim për me ndërmarë vendime, ka vendime shumë të shpeshta që gjithë dit me marë vendime të reja, zakonisht nuk është e letë, po gjithësëse për mu është knaci them drejten, se qështë e cejka dhe maherët rëthona për njerëzve të mirë, njerëz të mirë ta bujnë matë letë, dhe une si drejtore ekzekutiv nuk punoj vetë, edhe nuk i marë vendimet vetë, kështë që me këm shumë matë letë gjithë sfitë, sepse gjithë herë ndoj me ekipën, me vlazit e mi, me stafi menagjus, edhe bashkarisht ja bëjmë njëni tjetërit punë në matletë, edhe në aty në vëdha ta mu, kështu që preferoj më kanë lider i ekipës edhe lider që frymën edhe dinjat e ekipës i që i përpara. Se bashkimi i të gjithë juve arrin të bëjmë më të fuqishëm kompaninë dhe të zhvilloj edhe më tutje kompaninë. Keni pas familjarët në ndërmarsie, keni parë nga afer sa ashtë rëndësishme të punonit, tjeni në kryet e një kompaninë, të zhvilloni kompaninë tuaj, të punoni për vetën tuaj. A është e mirë kjo që t'ju përcjellet sot edhe të rinjeve të cilet dëshirojnë të bëhen si përmarës të kësaj industrie? Përveç asoj që e këm po edhe vlerën e punës, që akum bu ma ndryshe dhe ju sugjeroj me bu ndryshe gjeneratat të reja që doj me bu biznese, është me i po gabimet që i kam bu bizneset maherët. Prind tonë, familjarë tonë, tafërmi tonë, du më thonë, ju me bu të njëtën sen me shku të e bu të e repliku, po me po që amujna me bu ma mirë, se ata me kushti që i kam pas atërë, me mundësi që i kam pas atërë, me qatë që kanë ditë, kam bu bëllë, po na atar gjeneratët e reja, kena mundësi me ditë ma shumë, kena mundësi me lezu, me mësu ma shumë, me u zhvillu, me po venet tjera të botës e qka bojnë, edhe me bu ma ndryshë. Kështu që unë përveç asoj që e di vlerën se qka kom po dhe qështë jam rritë, është që edhe i falenderona vetës, është që e kom pas guximin me bu ndryshe gjithë herë diqka. Kështu që qaj është këshilla që e përcili gjithë herë të gjeneratat e tjera, gjithmonë me qenë falenderu se qka kemi marë prej gjeneratat tjera, po tash nësi gjeneratat e reje kemi obligim me bu ndryshim. E ndryshimi nuk është i letë se vim guzim, e kur ka ndryshim gjithmonë ka edhe mbrojtje ose ezitim për të tjerëve se nuk e dojnë ndryshimin, se nuk është i letë se të largëm për komfort zonës. Kështë që fillemisht gjithë herë kër e njësë ndryshimin kime pas mendime ndryshme, kundrështime, ideja ndryshme, po asë njerës për me u dërzu drejt ndryshimit. Kështë që përbësoj që kjo është qëllësi i suksesit edhe zhvillimit edhe ardhmja venit tonë se fillojna me ndryshu bizneset edhe të punumin e të kalumës. Por nëse flasim për guximin e të rinjeve që kanë aktualisht, si e shihni jo? Guximin, mundësit, duke krahësuar me 10 vjetë më parë, si mund të ashohim këta? Unë të gjenerata jem, unë jem 97, bjen 27 vjetë, shë guxim që ka fillu, po hala nuk e shën 100% lirin pej prinderve tynet që kam bizneze ose familjarve tynet që ajepin lirin edhe dojnë me u zhvillu. Interesant që ka po mëj me pa me vlerësu, shprezej që nuk jem gabim, kështë një mendim jemi, e shët e gjeneratat matreja të vitit të lindën 2000, 2002, 3, 4, 5, që vinë edhe një intervista tona, prej 18 vjetë dhe 22, e shën një guzim shumë të madhe, e shën një mindset dryshe, e shën një vullnet madhe, po shprezej që nuk kam ju hupa i vullnet, nuk kam ju shua jë në venin tonë nëse dëshfron për kompanive tjera, apo bizneseve, institucionet e na, po shpresoj që ata kanë me kamionis, me ndryshu, halon ma shumë, ma dëkshëm vendin tonë në këtë fushë. Po, gjeneratat që po vinë materia,
për shumë atë gëzëshme, sidomos që ato vite që të thash 2005, 2004, 2003, 2002, isha edhe në intervista që vinte na, vinë me shumë vullnet, shumë gëzim edhe shumë gatshëm për me nisë këtë rrugtimin e tyne në patrumshmëri direkt. Liberalizimi i vizave ngriti pak shqetësim, sidomos të komuniteti i biznesit për këtë lëvizje në punëtorve tashmë dhe zgjedhjen e tyre për të punuar edhe jashtë Kosovës. E keni pas ju këtë problematik? Si e shihni këtë që do t'jetë ditëve në vazhdim? Jo, në asë si kompani se kemi pas asnjëherë në kohën kur nisi kjo temë shqetësuese, në kompaninë tonë për një javë ditë kemi marrë 400 CV-a për një pozitë të thjesht të kompanisë. Do të thonë, kemi shumë kërkesa në kompaninë tonë që dojnë marrë punëtorë të ri, po gjithsesi shqetësuese të mëdha për vendin tonë e shënë me një pikë caktume në fusha të ndryshme të bizneseve jo në biznesin tonë, edhe është të dhimshme se jemi me një fasë që është inflacioni edhe për një me është jeta e fështirë, jo vështë na, për krejtë botën, për njerëzit nuk mund me ditë bashkë qatë saktë edhe është që ajo që më shqetësën që është pak ma e fështirë për njerëzit edhe dojnë me pati që ka ma mirë edhe dojnë me shku dikon ma mirë edhe me punu ma mirë, po anën tjetër edhe biznesët që ndër vite tash kam fillu me ndryshu për të mirë, për ndër vite i kanë shkelë punëtorët, të thëmë sinqertë edhe drejten, i kanë shkelë punëtorët, i kanë shfrizu punëtorët e mirë, dhe nuk i kanë pagu, dhe nuk i kanë afru, nuk i kanë rritë, nuk i kanë zhvillu mjaftushëm, që ata me nejtë këto edhe mos më dëshpru. Po e ndëshpru një vend, 2-3 vend edhe a i dënë me dalë, me provu jashtë, po besojnë në fund ditës ka me na dalë mirë këj farë shqetsimi, edhe pse na se kemë problem si kompani të regova, kemë shumë aplikantë edhe shumë 3-3 që dojmë me na u bashkan gjitë, po si vend përsej që në fund ka me na dalë mirë, se edhe 3 daljen e shojnë pak vendin, e marri një ide, tu punu atje, e marri një ide, vini, e hapin këto një biznes, që që po besoj që në fund ka me qenë pozitive. Edhe nëse e kena fështirë nga bizneset pak, du të me ditë që kemë gabu, di që kanë të kaljumen, edhe vështirësit një normalin biznese. Këto vështirësi kanë pasë edhe vene tjera në Balkan, ma heret, nuk jemë partë asë fundi që kemi me pasë, po me rëndësi është me qenë optimist edhe me mendu anën pozitive të këti liberalizimit të vizave. Si e shihni përgjithsisht të ardhmen e biznesit në Kosovë? Jo vetëm të kësa industrie një këndë vështrim të uajnë? Nëse është guximi i mjaftushëm edhe vullneti për gjeneratav të reja për më hapë biznesit të reja, unë është shumë potencial. Si do mës të vite që jënë të ardhë, është shumë potencial biznesit në Kosovë, për arsye që ka hapsirë dhe ka vend për profesionalizëm, për kreativitet edhe për biznesit të reja shumë. Një për arsye kryesore pse si për real estate kemi pas sukses kaq shpejt edhe kaq shumë, është që ka pas hapsirë. Në vëllon se jemi vend që shumë cek disa e sëtë, jemi vend i pas luftës dhe kemi hapsirë për zhvillim dhe biznesët të reja. Që që nëse kanë guxim me ha biznesët të reja në fushat të ndryshme të biznesit, po me qenë profesional, të avancum, transparent, sinqert, edhe të marketingun dhe qasin pozitivin dhe klientav, suksesi është 100% i garantum këto në Kosovë dhe shumë a i shpejt se në vene tjera. Se në vene tjera, nëse hapë një biznis profesional së të mirë, dush me di që konkurenti jëtë i ka një 100 vjetë për voj, 20 vjetë, 30, 50, 10, është shumë a i fështirë me nëzon hapin dhe me ranë qendrë vëmendjes, sësa këto të na që nuk i konkurencë shumë në industri të ndryshme. Edhe si trek si biznise, jemë në fund me këqyranën e mirë, jemë pozitive dhe jemë topën për më zhvillu. Ju pavarësisht gjithë këti zhvillimi dhe kësaj arritje që e keni në kuadrë të biznesit tuaj, po besoj që edhe ju personalisht duhet të investoni vetën tuaj dhe të përcjellni gjithmonë këto ndryshimet që ndodhin kohë pas kohë në këtë industri. A i kushtoni edhe ju personalisht të kësaj? Kjo është edhe qelësi i suksesit edhe për mu si krenar për edhe i kompanisë, sepse na asë njëherë nuk nalemi me ndryshime edhe me sene të reja që i bim në kompani. Edhe nëse një natë flej edhe nuk këmsu di që ka të rej, atëherë mu më ka psikletë, se në nuk di që ka më ardhë me bote kompanija jemë, sepse nuk jem drejtore ekzekutiv që mirëna me operativ, ose me punëtor me ju bërtit, ose me ju jep energji negative, këm qef veç me ju pru sene të reja, ideja, këshila, edhe për jetë, po edhe për punë, kështë që gjithë ditë pa tjetër e menej që është obligim për me u zhvillu, edhe unë personalisht gjithë ditë zhvilluhem për arsye menej që nuk mui me majtë pozitën e drejtorit ekzekutiv nëse nuk zhvilluhem gjithë ditë. Krenar, këto metoda ose këto modele që ju i përdorni me bashkëpunëtore tuaj, prej ka? Në që ka jeni bazu, ku i keni marrë këto përvoja sepse janë shumë të mira për një biznes dhe për tritmet e cilet bashkëpunonim?
Pe zemrës. Pe zemrës. Edhe kjo ka shumë rëndë. Shkojnë shumë edhe pe zemrës, ashtu të edhe qyshim edhe me vlaznit, po edhe vetë, po kryesisht prej lezimeve, prej studimeve profesionale, prej kompanive ma të mdoja në botë, edhe prej eksperiencës time të kalume që e kom në fusha ndryshme. Teknologjisë, programimit, zhvillimit, shit blerjeve, ndërtimit, fushës ndërtimit, maherët, profesionet ndryshme, gastronomi, shumë profesionet ndryshme më kara me i pa edhe analizoj shumë, shu që kom marë edhe prej aty në pejt kalume, prej sfidave mësime, po zakonisht prej lezimeve, prej videove që isha, prej përcjelljeve të çdo hapit që marrin kompanit më të mëdha në botë, kështu që prej gjithve ka pak, kemi ardhur me një këtë përfundim për me bu një këtë punë të mirëfillë. Po kryesisht edhe krejt vjen prej zemrës edhe prej qefit dëshirës më të mëdha. Kështu që bëhet me zemër është autentike puna që e bujna, kjo na bën me dallu më shumë, po kryesisht pa tjetër edhe obligative që shtashtë më herët është për me mësu me lezu gjithë. Shë që pej librave edhe pej videove podcastave të ndryshme, unë e vazhdoj zhvillimi dhe ngritjen teme. Përmendet lezimin, jam kurioze të di cili do t'ishte libre që ju do t'ju sugjeroje të rinjeve që dëshirojnë të bëhen ndërmarës që duhet lezuar pa tjetër gjatë kësaj rrugë? Libri që mund pëlqen shumë për më bu ndërmarrës, që ti mëson disa parime dhe principe që janë bazë, është Principles ose Parimet prej Ray Dalios. Është libri që ju kisha thonë se cilët me lezu nëse dojmë më bu ndërmarrës. Janë sene të thjeshta, për nëse isha me një konvështrim tjetër se qatët Ray Dalio janë parimet kryesore që ty të bojnë sukseshëm. Për që aje është libri që kësha sugjeru të panin. Mesajë për gjithë të rritë është asë njëherë mos me u dërzu, gjithë herë me punu me vetën me u zhvillu, edhe asë njëherë mos me ilan tjertë me jashua andrat e tyne që i kanë, po me luftu për ato deri në frymën e fundit.